Ose Ramazanin s'ka mujt ma agjeru sepse kam punua, tash. Po valla na s'ka punua as njëna, këna nëjtë bëdi hava, krej. A duhet ma agjeru mas Ramazanin. Po ty, bëna këna nëjtë asin s'kem punua. Po po. Po po, na s'ka punua, muslimat nuk punëshin. Ja, muslimat Ramazan, kosh nuk punë, këtë flajnë. Po mërë të qëshja, vesh ti ke punua e lodhë e ke hangon, ati e s'kem punua as një. Kosh këtë dynja s'kish punua, as babalart ato s'kishin punua, as katra dyshja ato s'kishin punua, ata kam pështu gjako i gzun. Aty një karat fekt. Ata kanë korre, kanë fshin lame, dini mirë që janë lame aty në herë. Ata po pra, a i korar eftare, a hup nuk ka dit, nuk ka dit, ingrati, as mungi uj, as nuk ka dit. A hup njeri, pes lotet, as kanë punua, dalë në 4 sabah me korre, ton ditën. Jo, nuk kanë liodhë ata, s'pa kanë përvesht të ke punua, Allahi. Ja, përvesht të ke punua, Allahi nuk ka dit që punua, nana. Agjërimi vllazni është me matë muslimane, sa burë, sa kasabe. Sa është i fort me sakrifiku për Allahun. Nuk ka qëllim se Allah ka nevoj dhe ka dobi me nejtë në pëhëmër e papi. Por me matë muslimane. Sa mundet muslimane për hirtë Allahut me bojt diqka që 11 muj nuk e banë. 11 muj ka thonë Allah, ha, pjo, rubia. Me shpëse te pra, edhe më zbëma sërraf me qupë është. Kna që pëjtë mirav. Po 1 muj ditë me sëpërvue, sa i ngjende për hir të Allahut me lanat është ta do shpirti. Është ta lyp shpirti bukën e ujit. Sa ma shumë lod, ta lyp ma shumë. Sa i ngjende me lanë për Allahun. Pra i në sëpërvu, në testi, i sëpërvun për Allahun. Të nëse nuk i ngjende për Allahun me bo që të vënë, qëka i ngjende për Zotin? Qëka i ngjende për Allahun? Pra agjërimi e lyp që të vënë, më lodhë për Allahun, më lodhë fizikisht. Që namazin natën e lyp më lodhë pa gjumë. Për atë arsye pejgamberi ka thonë, Korani vjen ditë kiametit, edhe tha to zët, bën shefa, to zët, unë e kum lakë pa gjumë. Pa gjumë e kum lakë, natë ka falë namaz. Më bëmu shefa tja arabi. A gjerimi që ka thët, edhe vjen ditë kiametit, to zët, unë e kum lakë pa hangër papi. A gjerimi të spërëvan e në bëk nuj. Korani të lodhë në gjumë atje, lodhë e gjumët. Kë lodhë e fizike, pa hangër papi. Të dëtë ditë kiametit, thënë Allah, ne kemi lodhë robin tanë. Ne kemi lodhë. Unë e ka marrë, hëpër më zanjerë, unë e lash për hëngër papi jetë. Pra ma mundëse mu të bëja tina shëfatu Allah. Me futë Allahun gjennet. Së provo, muslimat. Nësë më lodhë për Allah. La ilaha illallah. Na për lodhëm për vetë vetën tonë. Për lodhëm për gratë tonë. Për lodhëm për fëmi tonë. Apo për në një mujtë dita, nuk për lodhësha. Për të përshkën e saban punë 5, 4, 6, nuk për lodhësha. Po lodhesh, për dunja po lodhesh. Lodhesh nga po qefin nanës, e babës, e trupit ta, në grus ta, në fmive tu. Ke lodhje, ke qështu mund do ke, ke dunja qështu shkon. Dhe me thonë, për të tonë, për muj më lodhë, më mundue. Vesh për Allah, nuk jem gjendje me sakrifiku kur të me bo. Nuk bëne po. A në realitet ti ma shumë ti ki hak ndaj Allahut. Ki hak ndaj Allahut. E Allah nuk ka thonë ti lodhesh për mu dhe ti jetë lej. Ska tha Allah, Allah ka nani ladhës të përvlatu, për shëndet të dhënë të paguj shumë. Pra të arsyje të kërëshënë fëmi të tu dhe përnën, ti e fisi bile në rrugë të Allahot, se i lodhë për e vladë, i lodhë për familje, i lodhë për prind tu, i lodhë për me hungër rëzk halal, mësë me hungër haram, i lodhë me shërbi vatanit, të pagun zotë, ta në mërën fisi bile në këtë në rrugë. Por jo krejtu me lodhë e për Allah mësë me lodhë të gjithë. Më thash me herët, mendje njeriu të ndërhyjnë të sende. Edhe kupton rrugën e Allahut dhe rrugën e shejtanit. Rruga e Allahut është pak e lodhshme, mundshme, por paguhet e Allahut. Po.